tim. Hej, Brenja, që bo me që të dy erë, që për me këthejnë tonë. Nëjse që të originalja. Vish kur të shini që jarkua me bitcoina. Vish kur të shini, se jarkua me bitcoina. Mësë dhe një malsurja së më ka kalzue. Aje është atë zonë. Po, shtatë zonë jam për që ata së më pëhin lajpë. Se ti që hormonet po më bëjnë nervoz, e s'kam qefta një më shprejnë tiktak me nervoz. Por po shtatë zonë e mëre me kam e jesë shtatë zonë, hajtë i kalëzë. Farë njëri. Pes binetë. Po, se e po të burkin na, une. Une kam e qam i rritë, durën zemër, po... Me kar me bon. Ri. Boj djetë. Vone jo për veti. Hamer, faleminderit shumë. Moni për veti jo djetë. So moj nana. Kam që të dy adapt. Unë jam shnush për më bo mirë, që bëhet mirë bëhet, që zbëhet, s'kina që me bëhet. Pritëm kër bëhet, kër mund, mund, kër s'mund, s'mund, kër s'mund, prit kër mund. Ej, shtonë ka thos din jam me një vend. Kam shilë hundë. Qëta shmë në më më thot që i po shkelë qaj. Falim e ndërët. Oj, malësure, oj, kashure. Që edhe që tu i kam dy euro, që e që tu s'mi kam morë kërkosh. E, pu, që tu ka kanë faltë. Se si pas kanë yllat onër. Që tu ka kanë faltë. Që si pas kanë yllat onër. Pi gjuj që të kusht i merë i fitën dyjarë. Mi gjuj që atje para shkullës, gëzullet kusht i gjonë, e ba na i kanë bodollja jep na i kujno. Bre, ham dhe falim e ndirit. Të këshyri unë e kush hin si driti. Po, normal, jam të shkëllqyri. Të këshyri kush pa hin Big Brother këtë vet. Nëse më kënë venën, të në hi. Nëse më kënë venën, së hi. Ja që nga bërë të fshi që të qizme. Ku me lanë në talë. Me në zipo dalë pikiri. Se më ka fri borë kje për shtazanis.
E kam kërën lëmë. Sëse... E kam kërën lëmë palo. Ku me që me lëbë. Ku shilon mirë atje në Prishtinë. Je të bogati për taki. Far takimit hamomit, veç zuri shkrejt si më kashti, me orë të shkolla mesme. Oj, mësuse! Oj, shola kanë kri punë. Hajtë, një minjes. Një unë për të mira. Qëtë... Katër erë i pasna. Falc. Hajde. Tu njës, po që e kalën e mirë, e ju dua shumë, një manikin e vërtit. Ciao.